Të papun, por me jetë luksoze mes plazheve, makinave të shtrenjta dhe bareve. Këtë ka mundur të faktoj policia kur ka nisur hetimet për gjashtërinë nga Kavaja e Lushnja, të cilët përdorunin karta të klonuara për blerje të ndryshme. Burime për Report TV nga policia e shtetit bën me dije se ky grup i klonimit të kartave të kreditit është pikasur 6 muaj më parë dhe ka arritur të bëjë 24 transaksione me vlera të konsiderueshme monetare. Në qershor të këtij viti rezulton se ky grup kishte mundur që me një kartë amerikane të klonuar të bënte pagesa nëpërmjet bankës Intesa San Paolo në Shqipëri. Ka qenë kjo bankë e cila ka denoncuar në polici kartën amerikane të hakeruar, kartë me të cilën 6 shokët kishin arritur të mbushnin makinat me karburant të bënë një sërblerjesh me styre pagesa për hotele, bare e restoranta. Të rinë që shini në foto, Andi Avdyli, Maruiz Shehi, Besmir Kolçaku, Klodian Kukli, Sajmir Krasnaj dhe Denilson Dusha pritet të dalin të mërkurën para gjukatës ku dhe do të njihen me akuzën e mashtrimit kompjuterik dhe masën e sigurisë. Nga hetimet ka rezultuar se të rinë përdornin njësër automjetësh luksoze dhe ndërimi targave për çdo herë që ata shkonin në karburant ishte veprimi që ata kryenin për të humbur gjurmët teksa mbushnin sebratorët e makinave. Karburantet të cilët kanë rënë prej e blerjes me kartë të klonuar rezultojnë të jenë 4 të tillë të vendosura në autostradën Kavaj-Lushnja.